Unë në konsultim me ambasadorin Grenell i kam propozuar që ta shtyjmë këtë takim për një ditë tjetër për shkak të zhvillimeve që kanë ndodhur ditën e djeshme. Këto zhvillime sa do të kenë ndikim në vazhdimin apo rifillimin e dialogut të ndërmjetësuar nga BE-a dhe ja keni biseduar për këtë situatë të re në Kosovë dhe me presidentin e Këshillit Evropian Michel? Tash çështjet që lidhen me drejtsinë, siç është vendimi i djeshëm, unë besoj që as nuk duhet të komentohen. Po duhet të respektohen plotësisht. Unë besoj që si Kosovë kemi tani një maturi të nevojshme institucionale për të marrë dhe për të tejkalu çfarë do situatë me cilën përballet. Dialogu nuk ka alternativë. Atë që po them është që ne tani kemi maturitetin e nevojshëm institucional si shtet për të tejkalu çdo situatë me cilën përballemi.